Duket se kjo pjesë e parë e vitit ka rezultuar me efikasitet lartë pune në portin e Durrësit. Në portin më të madh të vendit mësohet se në 4 muaj janë përpunuar më shumë njësime kontenier se e njëjta periudhë e një viti më parë. Veprimtaria përpunuese në terminalin e kontenierve ka qenë mjaft e ngarkuar, ndërkohë që vet APD bën me dije se në 4 mujorin e parë të 2023-shit janë përpunuar më shumë mallra se një vit më parë. Nga veprimtaria përpunuese sot në terminalin e kontenierve të Autoritetit Portual Durrës, ku gjatë 4 mujorit të parë të 2023-shit janë përpunuar në total 28.364 njësime kontenier, ose 2.655 njësi më shumë krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit para artës, bën me dije APD. Ndërkohë që nga ana tjetër nuk kanë munguar në këtë periudhë të vitit edhe kroçerat aq të dëshiruara nga të gjithë në port.